Horoskopi në Top Albania Radio. Dashi. Dita nis me energji të lartë dhe dëshirë për veprim. Në punë mund të dalë një mundësi e re. Mos e humbisni. Në marrëdhënie jeni më të drejtë për drejtë se zakonisht. Demi. Stabiliteti është i rëndësishëm sot. Shmangni ndryshimet e nxituara. Një çështje familjare kërkon vëmendje dhe durim. Financiarisht është momenti për të kursyer, jo për të shpenzuar. Binjakët. Komunikimi është i fortë, një lajm i mirë mund të vijë papritur. Keni ide të reja që mund të bëhen realitet nëse i organizoni. Në dashuri, përpiquni të jeni më të pranishëm emocionalisht. Gaforia. Sot jeni emocionalisht të thellë dhe të ndjeshëm ndaj të tjerëve. Një takim apo bisedë mund të sjellë qartësi. Mos harroni të kujdeseni edhe për veten, jo vetëm për të tjerët. Luani. Vëmendja është mbi ju, përdoreni për të ndriçuar projektet tuaja. Në punë, tregoni të guximshëm, por edhe realist. Dashuria mund të ndriçojë ditën tuaj me një gest të vogël. Virgjëresha. Sot çdo detaj ka rëndësi, saktësia juaj shpërblehet. Në marrëdhënie, shmangni kritikën e tepërt. Një vendim i vogël sot mund të ndikojë gjatë. Peshorja. Harmonia dhe balanca janë fjalët kyçe të ditës. Dita është e favorshme për biseda të rëndësishme ose marrëveshje. Kujdesuni për energjinë tuaj, mos i bëni të gjitha vetë. Akrepi. Emocionet të thella mund të dalin në sipërfaqe. Një e vërtetë që e keni shmangur kërkon përballje. Shfrytëzojeni këtë energji për transformim dhe rilindje personale. Shigjetari. Jeni në kërkim të diçka e të re që ju frymëzon. Një ide ose udhëtim i papritur mund t'ju jap kënaqësi. Në dashuri jeni më spontan dhe të hapur. Britsjapi. Qëndroni të përqendruar në qëllimet tuaja afatgjata. Sot është ditë për organizim dhe vendime praktike. Në familje roli juaj udhëheqës vlerësohet. Ujori. Kreativiteti dhe idetë origjinale janë të theksuara. Përfshihuni në projekte që ju sfidojnë mendërisht. Në marrëdhënie kërkoni më shumë liri dhe mirëkuptim. Peshqit. Intuita ju ndihmon të kuptoni më shumë se ç'thuhet me fjalë. Është një ditë e mirë për reflektim dhe qartësi të brendshme. Mos injoroni ndjenjat tuaja. Ato janë udhërrëfyes i sigurt. Horoskopi në Top Albania Radio.